Fetë opozita, si pas të gjitha gjasave, do të doj ende ko për të mbyllur, le themi, atë proces të destrukturimit të saj. Këmbgulja e Zotit Basha për ta marrë partinë zyrtare. Nga ana tjetër, stoicizmi i Zotit Berisha për të mbetur në njëri themelim që nuk themelohet. Dhe nga ana tjetër, partitë e tjera të spektrit opozitar, siç është Partia e Lirisë e Zotit Meta, që ka një infantilitet politik, qoftë si aksion, qoftë si shfaqje, qoftë edhe si artikulim, të gjitha këto janë një mjedis i mjaftueshëm për qeverisjen e qetë të kryeministit Rama dhe për udhëtimin e natyrshëm të tij, edhe kur bën gabime, edhe kur ka suksese. Nga ana tjetër, në kushtet kur edhe kur kemi procese të pjeshme, qoftë edhe të parakoshme, përsëri do të rikthehet justifikimi për kapacitetin vjedhës që ka shumica, për manipulimin që ka po kjo shumicë, për aferat që ndihmojnë shumicën për të fituar zgjedhjet, e tjera tjera janë një logjikë që nuk e ndihmon opozitarizmin dhe aq më keq nuk jep shpresë për rotacionin politik në Shqipëri. Dhe në këtë këndë vështrim mendoj që do duhet një momentum i cili ende nuk ka mbritur, edhe ky momentum që të mbrit, i duhet që të ketë protagonistë të rinj. Protagonistët e vjetër nuk e bëjnë dot rotacionin, kjo është kaq evidente. Dhe kampioni i marrë nga Rogozhina dhe ndoshta kampioni që do të merret edhe nga Kuksi, janë të mjaftueshme për ta besuar këtë që po them. Ndërkohë kemi një Lulzim Bash i cili kthehet, por me sa shikoj është në garë me Berishën që të etiketoj më shumë skandalet e Ramës. Do me thënë, në qofë se Berisha thot një skandal i madh, Basha thot një skandal i tmerrshëm. Ndërkohë, ashtu si që tha edhe Kadili për para, nuk kemi një alternativë të pushtetit, kemi një kundërshti të pushtetit, po ende nuk po shoh një alternativë. Jo vetëm nga këta, po edhe nga të tjerët që pretendojnë të futen në politikë. Është e vërtet. Duket sikur gjithë aktorët që e formsojnë spektrin e diversifikuar të opozitarizmit në vend kanë më të lehtë përdorimin e armës së gjetjes së një shkaku, të një justifikimi, të një ankese apo mjaftueshmërisht të një denoncimi. Por këto nuk janë të mjaftueshme në politikë për të ardhur në pushtet. Nevojitet ajo që quhet kapaciteti i përballjes me elektoratin dhe përkraj elektoratit kundër qeverisësi. Këtë kapacitet opozitarizmi jon në gjithë spektrin e vetë duket se ende nuk e ka dhe nuk po e dëshmon. Nga ana tjetër duhen programe dhe projekte të reja, të cilat e eklipsojnë